Zoti Shalan, do të flasim pak më si gazetar, do flasim pak më shpejt se si duhet. Redaksia e sport e Gazetës Blitz të thanë se agenti Florent Hadërgjonaj, mbrojt sansor në Huddersfield të Premier League, ishte mbrëm në stadium. A keni pasur në kontakt me të? A është ky lojtari i ri që po e presim në kombëtarën tonë? You ask the same question. Jo, po me parashtroni po të njëjtën pyetje. Nuk është problem i lidhur me Hadërgjonajn apo ndonjë lojtar tjetër. Me siguri, po, kam biseduar me Hadërgjonajn. Por, nuk mund të them nëse do të jetë në marcë aty, sepse nuk e kemi letrën. Ju gjithë një, parashtroni pyetje të njëjta. Nuk jam i kënaqur. Nëse pyesni, jo, unë them, jo. Sot them, jo. Shpresoj se Hadërgjonaj do të luaj me neve. Shpresoj, por për momentin ju lutem prisni. Dhe mos shkruani. Kështu është situata. Tash nuk mund të luaj për Kosovën. Kështu është situata. Dhe nuk mund të kuptoj pse njerëzit duat të japin informata e jo informata të duhura. Presni. Dhe unë shpresoj nëse Hadërgjonaj zhjetë të luaj për Kosovën, duhet të jeni të sigurt, nuk jam budala. He's a right defender, we're not a lot right defenders, he's a candidate for our national team. Clear, but stay quiet. He has played for Switzerland. That means we must have paper, we must have sign, we must have, there is a work of FIFA, a possibility for FIFA to say no. It's possible for Switzerland to fight perhaps a little. It's not so easy. Oh, no. And in this situation, it's so important to be quiet, not too much speak. And we speak too much. Sa neve flasim, së tepërmi. Nga njëherë, nuk... You don't give a good... Nuk... Me linë në situatë mirë, as mua, as lojtarët të mund shumë për kombëtarën. Qëndroni të qetë, të heshtur me këto problemet të ndjeshme.